Tenminste kun je meer je moedheid worden. Dus nu gaat het kop zetten. We zijn nu hier in de klimaat. Hartstikke mooi. Parascolore, dat is concreet. Als je kop is, standaard. Ik zal dat beetje in de diepoer. Zomaar te verwachten, ik ga een tijd klasse. Zomaar te verwachten, dat vier keer drie zomaar, zomaar in Grönnes. Dan heb je mij aan op een paar inzet bieders. Doe ze bashful. Ora si bashki përfiton nga procesi rindërtimit në të gjitha programet e veta, në programet arsimore, në programin e granteve, në programin e palladeve, në infrastrukturës, dhe pak më pas të shohim në infrastrukturën e Marikaj, në këtë shkëllim të isi individuale kolektive dhe palladeve. Të orkestrë dhe përtarën kopësës? Po, pa të rështë po. Pra me kushtet që fronë kopësit, anë e kanë pa diskutuar të qëndresën këtu, pa edhe për vetë familje që janë në muqën. Pra shumë është bërmëja të ushme dhe vetë shabit. Pa në të kuptuar dhe të mësuar. Uërë. Në shumë burë, po në mirë bëjni një këshu një parcel dhobëll për në ljevë, për të... Po, si një të kulturë, po. Sot mund të më dhenë gjithjeve që është e nësishme. 80% e kampjereve të palladeve dhe kulturës janë hapur. Praktikisht, e ishim para një jave në Thuman, sot është duke u gërmuar në të gjithë hapsirën e zhvillimit të komplekseve të apartamenteve. Ndërkohë, javës që vjen, fondi Abu Dhabit fillon edhe lidhjen e kontratave për bursën. Kemi disa dikëzime të vogla që ne i fikojmë të kusim në si investime për të bashkë. Me qytetin, me qëndërën së përshkojmë? Po kusim pa një palatë, me të mulluar. Po shkem që i përstojë të vogla? A ty janë alokuar të gjitha lotët? Infrastruktura do të jetë në të fundim, po është e lidhur edhe me zhvillimin e komplekseve të apartamenteve.